oficerë të tjerë të policisë të kësaj zone dhe të dy qyteteve tjerë të rëndësishëm vendit. Lorenz, ti duhet të dish cilët janë këto dy qytete. Po. O bo bo. I kemi përmendur disa. Hetimi lidhet me zonë. Nuk janë nuk janë në gram, për shembull. Hetimi lidhet me zbulimin e rreth 24 ton kanabis në Veçdanish Treblov. Ka rrezikësh ajo jote, do të thyes tani. Në atë kohë Sajmir Dhairi u deklarua fort kundër medias dhe pjesëve të prokurisë si front i skeqes. Është shprehur sot shtypi. Hetimi provoj se ajo sasi ishte kultivuar nga Habilajt. I katërti, ka pas edhe një të katërt, ta lexoj apo mos ta lexoj? Shtajim. Që nga edhe një të katërt, Lorenz, pas ka drejt, nuk po e lexoj njëherë emrin se do e dëgjoj edhe do bëhet. Po, i bëhet fjalë. Gjergj Kohila është ku...